Përshëndetje të gjithëve. Sot po fillojmë me përgatitjen e recetës më të mirë të bakllavës dhe sigurisht unë këtë recetë po e ndaj vetëm me ju për fillestar. Është tepër e mirë edhe e sheshme. E tash po fillojmë me përgatit. Mas pari, për ta përgatitur recetën, do të na nevojiten 125 gram margaren ose gjalp. Gjalpin ose margarinin mas pari kena me shkri, mandej e lajmë me uftof. Po fillojmë edhe me përgatit brumin. Për këtë recetë do të na nevojiten 2 vezë të plota. Vezët duhet të qëndrojnë në temperaturë dhome, jo direkt nga frigoriferi. Mandej marrim edhe 2 vezë të tjera, por për recetë na nevojiten vetëm të verdhat e vezës. Të bardhat i largojmë, të verdhat i hedhim tek ena ku kena me përgatit brumin. Pra vezët bile spaku gjysore le të qëndrojnë në temperaturë dhome. Pa kryp me maja të gishtave, vazhdojmë vezët i rrahim me lugë për 1 minutë, besoj që do t'jenë gati ose edhe më pak. Veç i përzim qështu ka pak dhe pastaj shtojmë përbërësit e tjerë. 100 ml vaj lule dielli, 100 ml. Tash e marrim margarinin që e kemi shkri, edhe tash është mbush kjo gota, por jo plot, pra vetëm sa për ta parë se sa është sasia. E përzim pak me lugë. Vazhdojmë edhe shtojmë përbërësit e tjerë. 200 ml qumsht. Gjithashtu edhe qumshti duhet të qëndroj në temperaturë dhome, mos të jetë i ftohtë, sepse mandej mundet me e bë brumin më të fortë. Shtojmë kos, 4 lugë të gjellës me kos. Pra i mbushni mirë lugët, e përzim sërish. Pasi që i kemi përzim mirë, unë po shtoj pra veç pak miell, tani e marr edhe pluhurin për pjekje, 12 gram pluhur për pjekje, do të hedhim pra tek brumi. Mandej do t'na nevojitet uthull, 9% uthull për të përgatitur sallatat, edhe këtu kam e shtu vetëm 1 lugë të çajit. Gjithmonë uthullën e shtoj për shkak se i ndihmon brumit shumë gjatë hapjes ose çeljes, edhe 1 lugë lëng limoni që ta bëj baklavën e shkreft, por gjithashtu ndihmon që petat të marrin ngjyrën e artë, mos të skuqen shumë. Vazhdoj me përzim tash me lugë, pra sa është kështu e hollë, vetëm pak miell kam shtuar, siç e pat, edhe tash vazhdojmë e përzim mirë. Edhe kështu nuk mbetet kokra, edhe ma let mandej do ta kena edhe për ta formuar brumin kur do të trashet. Tash sërish pak miell, edhe vazhdojmë tash me lugë e përzim derisa të trashet brumi mirë, edhe derisa ne kena mundësi me përzim me lugë. Vazhdoj e shikojmë a është brumi taman sa duhet të jetë. Pra është shumë i butë, po shikoni që kolaçi po bëhet shumë i butë. Shtojmë pak miell në tavolinë edhe vazhdojmë edhe brumin me nxesh, sepse ka nevojë edhe për pak miell. Vazhdimisht tash kena me i shtu nga pak miell, edhe kena me nxesh brumin derisa të bëhet kolaçi i rrumbullakt që qëndron mirë. Edhe kur brumi nuk ngjitet për dore. Vazhdojmë edhe përzim kështu. Hala brumin që të pushoj 30 minuta, pastaj pas 30 minutave do të shihemi për ta parë brumin si është bërë. Pasi brumi ka pushuar mirë, pas 30 minutave vazhdojmë edhe brumin e përzim. Tash e shohim se vërtet kur pushon brumi është elastik, apo e vreni me njëherë ndryshimin e brumit,
si ishte edhe tash si duket. E përzim, duke e përzi brumin, e shohim se brumi bëhet elastik, shikone pra dhe vetë, është mjaft elastik, po vazhdoj dhe brumin po e ndojmë në pjesë të vogla, pra tash gjithsej, nga ky brum duhet me ju dal 60 kuleç, për shkak se recetën kena me përgadit në 3 pjesë, nga 20 kuleç. Pasi brumin të ndojmë në pjesë të vogla, vazhdojmë edhe i formojmë kuleç, duke e mbledh brumin krejt në mes, edhe tash ju tregoj çish mundi mi dhon formë më mirë kuleçve. Unë po e llogaris që ju jeni fillestar edhe nuk jeni të ditë krejt procedurën. Veç e sillni dorën qështu edhe e morin formën e rumbullak kuleçt me një herë. Gjithmonë kështu keni mi përgadit kuleçt. Tash i kemi formu krejt, tepsien e lyni me vaj, edhe i vendosim krejt kuleçt këtu me pushu. Shumë me pushu brumi është aq ma mirë, por ne e lojmë kështu me pushu brumin për një gjysore, edhe mandej vazhdojmë me përgadit recetën. Derisa ta përgadis me një kafe, vazhdojmë mandej edhe me përgaditjen e brumit apo baklavës, po i laj kështu për gjysore që të pushojnë mirë. E tash brumi ka pushu edhe marrim, përgatisim recetën. Gjithmonë nga një do t'i largoni nga tepsia. Kështu nëse i largoni 20 kuleç për një herë, kuleçet që qëndrojnë jashtë mundet me kriju kore mbi. Mandej pejtat na çohet edhe nuk na shkon ashtu siç duhet. E merrni një kulaç e lyni me një shiste. Edhe tash këto tjertë i mbulojmë me një herë, sepse neve na duhet një kohë pak më e gjatë derisa të përgatisim recetën. Edhe kur nuk i mbuloni kuleçt, ato vendosin kore mbi, mandej shumë do ta kena vështirë me i qel pejtat. Vazhdojmë edhe i qelim pejtat, mirë po gjithmonë kështu, para, mbrapa. E rrotulloni, para mbrapa, edhe kështu ju shkojnë pejta më mirë. Do ta kthejmë her nga njëra anë, her nga ana tjetër, por veç kështu, do të thënë para dhe mbrapa të hollusën e çanim. Ktu i kam qel 20 kuleçt, 20 pejta sa një pjatë, edhe tash po vazhdojmë, edhe krejt i bojna bashk. Vazhdojmë me të parën, edhe ju hedhim një shiste në mes, edhe i rendisim krejt njëra mbi tjetrën. 20 kuleç. Pse duhet 20? Këtë recetë mundeni me përgadit edhe me nga 5 kuleç, mundeni me përgadit edhe me nga 10 kuleç, me i bo bashk edhe me i të hollu, edhe gjithmonë na themi baklava na bëhet më e mirë, por ju si fillestar, për shkak se procedura e baklavës do shumë kohë. Gjithashtu është hera e parë që po përgatisni baklavë, edhe kam ju duk shumë e vështirë procedura, prandaj nga 20 kuleç i bojna bashk sepse shkojnë më shumë edhe më shpejt, edhe më lehtë, keni me pas përgatitjen e baklavës. Edhe nuk ka me pas dallim hiç, se keni me pa në fund krejt, baklava që shka mu bo, sikur me pas hollu me nga 5 kuleç, pra pa problem, edhe pse kena me 20, pra baklava ka me dale njëjtë. E pasi të përfundojmë me krejt pejtat, e largojmë pejtat anash, pra 20 pejta, vazhdojmë me pastrojmë tavolinën, pastrojmë të hollusën, edhe vazhdojmë edhe përgatitim baklavën ose bëjmë hapjen ose qeljen e baklavës në një pejtë të madhe. Fillojmë. Si gjithmonë, fillojmë me qeljen e pejtës, duke filluar nga mesi e duke shku kështu anash. Kështu e përgatisim edhe bëjmë qeljen e baklavës, pa u lodh fare. Është një nga metodat më të lehta të mundshme që juve ju duhet për me përgatit baklavë. Vetëm veproni kështu si në video, jam e sigurt që keni me përgatit baklavën më të mirë për festën e bajramit. Shikone çish po hapet pejta shumë lehtë. Vetëm se e rrotullojmë her nga njëra anë, her nga ana tjetër, nga mesi shkojmë te poshtë ose lart, edhe kështu përgatisim edhe bëjmë qeljen e pejtës së madhe. Shikojmë videon edhe kuptojmë recetën.
Tash e kena qelë në një mallësi sa kjo, e marrë me një tepsi edhe e shikojmë se sa është ha. Pra kjo është tepsi 45 cm, po e shikoni që pra e kena bo ma të madhe se 45 cm, pejtat kanë shku shumë mirë. Unë sot vendosa që baklavën të përgatites në tepsi katrore, është pak më vështirë, por prapse prap do të mundohemi t'ja japim formën. Tepsien e kam lyer me pak margaren, vazhdojmë, largojmë skojet edhe vazhdojmë edhe pejtat i shtrojmë në tepsi. Nëse e përgatitni në tepsi të rumbullakët, shumë më kollaj keni me përgatit këtë recetë. Dhe tani vazhdojmë edhe i qelim pejtat. Është mirë që pjesën e poshtme kur e vendosim në tepsi, ti qelim pejtat. Nëse dëshironi, nëse jo, atëherë vetëm i vendosni ashtu 20 pejtat për një herë. Por unë do mundohem që t'i hapi nga pak kështu edhe t'i vendosi në tepsi. Edhe skajet që kanë mbetur, mundeni me i vendos tek baklava nëse dëshironi pra jo. Tash për mbushjen e baklavës do të përdorim 100 gram lajthia, 200 gram arra, i bluajmë edhe i ndajmë në 2 pjesë të barabarta. Një shtresë, pra gjysmën e arrave, do a hedhim tek shtresa e parë e gjysmën tjetër tek shtresa tjetër. Tash pasi kam përfunduar edhe me 20 pejtat e tjera, i vendosim në tepsi, largojmë skajet, pra procedura është e njëjtë, i shtrojmë arrat dhe kështu ne po e përgatisim edhe recetën për sot. Skajet mundeni t'i vendosni në tepsi, pra siç thash, mirë po duhet t'i çelni kështu një nga një. E nëse nuk doni, atëherë mos i shtoni pra skajet. Shtojmë edhe pjesën tjetër të arrave, pra gjysmën tjetër, mandej shtojmë edhe 20 pejtat e tjera, pra gjithsej 60 pejta. Dhe kështu po arrijmë edhe në fund të recetës. Largojmë skajet prap në të njëjtën mënyrë. Largojmë tash shtresën e sipërme, edhe i shtojmë ato skajet e baklavës dhe pasi të përfundojmë e shtrojmë shtresën të cilën e larguam. Pra shtrojmë tash shtresën e sipërme ose 20 pejtat e fundit dhe tash baklavën e kemi gati. Unë po vazhdoj edhe po e pres baklavën në pjesë të barabarta. Ju mund t'i jepni forma të ndryshme, mund t'i jepni forma katrore për më shumë persona, si të doni ju vetë. Unë po jap kështu një formë të kulaçit të baklavës, edhe kështu arritëm në përfundim. Tash na mbetet vetëm se të fillojmë edhe t'ja hedhim margarinin ose gjalpin edhe në furrë për ta pjekur, dhe gjithashtu duhet të qëndroni me ne për të kuptuar edhe sekretin e pjekjes së baklavës, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Tash kam ju tregu se sa margarinë dhe gjallë do t'na nevojiten për baklavën. Pra gjithsej këtu kam 620 gram margarinë. Unë po e përgatis me margarinë, mund ta përgatisni me gjallë, pra krejt varet ju që doni me përgatit recetën. Shkumën e bardhë gjithmonë e largojmë, sepse gjatë pjekjes na krijohen kokra të zeza mbe. Gjithmonë duhet të dini që pasi ta kena shkri margarinin ose gjalpin, e leni muftof, nuk gëzoni të nxejt me njëherë direkt me e hedh tek baklava. E leni muftof e mandej e shtojmë tek baklava. Në qoftë se s'keni kohë me pjek baklavën me njëherë, tash kam ju tregu edhe një sekret, gjalpin nuk ja hedhni, edhe e leni deri të nesërmen. Të nesërmen, ku të zgjoheni nga gjume, e merrni edhe ja hedhni gjalpin, mandej e pjekni. Nuk e gjan kur gjo, veç atrije edhe terët edhe bohët më mirë. Tash pasi që ka mbetur uji, këta me kujdes, mos harroni me ja hedh baklavës se e prish baklavën. Pra uji që ka kulluar gjalpi ose margarini.
Vazhdojmë baklavën e pjekmi tash pasi që furrën e kemi nxej në 250 gradë. Mund para se me pjek, mundësisht pastrone pak tepsien mbi që mos të zhytet, pra edhe mos të djegjet një shistja. Në momentin që e shtim baklavën, ja nalmi temperaturën nga 250 në 200 gradë. Kështu e lajna në 200 gradë që të pjeket për 15 minuta. Po e shikoni që nga dal ka fillu baklava me mor forman. Pas 15 minutave fix, kena me pa qysh duhet me u duk baklava, pra duhet edhe pak me mor form, e mandej kena me andal temperaturën pra me zvoglu. Pas 15 minutave. Tash, pas 15 minutave pasi kanë kalu, po e shikoni që baklava është skuq edhe më shumë, por edhe formën e ka marrë shumë mirë. E shikoni këtu? Tepër mirë e ka marrë formën. Tash po ja ndalim temperaturën në 120 gradë, mirë po do t'i vendosim foli alumini edhe pjesës poshtë, pra furrës së shporetit, mirë po edhe mbi baklavës, derisa të stabilizohet temperatura e furrës. Për shkak që ka qenë në 200 gradë, do t'i duhet kohë derisa t'i bie temperatura furrës së shporetit, ne i vendosim foli alumini që mos na digjet baklava, sepse ne dëshirojmë që baklavat na piqet njëjtë, pra mos të jetë dykun ma e djegtë e dykun pa pjek heq. Pra vazhdojmë kështu, i vendosim foli edhe pjesës së lartë. Edhe kështu në 120 gradë do ta lëmë u pjek edhe për 1 orë tjetër. Pastaj do të shohim pas 1 ore se sa do t'ja zvoglojmë temperaturën baklavës. Kjo është shumë e rëndësishme, procedura e pjekjes së baklavës. Prandaj edhe shumë baklava prishen në pjekje. Duhet gjithmonë baklava me u pjek mirë. Nëse jetë pa pjek, atëherë baklava ju bëhet si pite. Pra, me kujdes dëgjone, me kujdes keni me pjek baklavën, qoftë edhe për më shumë minuta, edhe për më shumë orë. Pas 1 ore që është pjek në 120 gradë me foli alumini, tash ja largojmë folien e aluminit edhe ka me zvoglu temperaturën në 100 gradë. Kështu ka me pjek baklavën pa foli alumini edhe në 100 gradë, pra për 4 orë të tjera. Gjithsej, në total, pra do t'ju nevojiten 5 orë për me pjek baklavën nga dal. E lam në 100 gradë edhe për 4 orë të tjera. Mandej do t'a vrejmë edhe do t'a shikojmë se kur baklava është pjek, pra kur duhet me largu baklavën nga furra e shporetit. Krejt kam ju tregu tash në fond edhe pak. Pra do t'a lajmë kështu në 100 gradë që të pjeket edhe për 4 orë të tjera. Mos keni frikë sepse në 100 gradë nuk ju digjet baklava, edhe pse është mirë ta kontrolloni ko pas kohe pjesën poshtë të baklavës, mos po ju skuqet shumë. Nëse vreni që po ju skuqet, lirisht mundeni me i vendos foli alumini, por që në rastin konkret, pra baklava është të pjek mirë. Une po e la pra dhe për 4 orë, edhe tash pasi që është pjek baklava, e shikoni që është largu brumi nga tepsia. Apo e shikoni? Është larguar pra brumi nga tepsia, edhe këto kuleçt janë largu njëri nga tjetri, janë krijuar hapësira. Nuk e di sa po e vrejni, por më duket që po shihet. Pra, largohen kuleçt njëri nga tjetri, edhe sigurisht nga tepsia. Kjo është krejt procedura që është duni ju me pjek baklavën. Edhe nëse e leni më shumë se 5 orë, heq mos e keni gajle se nuk prishet baklava veç ka ndreqet. Tash do të vazhdojmë me përgatitjen e shërbetit. Baklavën e leni më uftof tërësisht, ndërsa shërbetin kena me ja përgatit më vonë. Baklavën mundeni me përgatit edhe më herët, për shembull 1 javë përpara. E mo tash kena me ja përgatit shërbetin edhe na nevojiten 2 pako me nga 800 gram sheqer. Në një tenxhere shtojmë pra 2 pako me nga 800 gram sheqer. Gjithashtu, me rëndësi, përpos pjekjes së baklavës, baklava mundet me ju prish edhe në shërbet.
Prandaj, duhet me pas shumë kujdes. Pasi që ta hedhim sheqerin, pra 2 paqeta me nga 800 gram sheqer, shtojmë ujin, por gjithmonë kur përgatesni shërbet baklave, do të përdorni ujin e blejmë, sepse përmban më pak bigor edhe shërbeti nuk ju kristalizohet. Është një sekret çka unë kam mujt me vrejt kur përgates baklava me ujë të thjesht normal, por që uji i blejmë po e shoh që gjithmonë shërbetin nuk e kristalizon. Tash po vazhdoj edhe po e shtoj ujin edhe këtu 1 litër ujë plus 200 ml, pra 1 litër e 200 ml ujë, një fet limoni, edhe tash do e vendosim shërbetin që të zihet. Gjithashtu është mirë shërbeti të qëndroni afër gjatë zjerjes. Vazhdoj me përzim, temperaturën e kam lanë në maksimum edhe do të pres derisa të filloj edhe shërbeti të vloj. Nga momenti i vlimit e llogaritni kohën 18 minuta që të zihet shërbeti. Tash ja zvogloni temperaturën pra në mesatare sepse veç ka fillu edhe të merr val pra shërbeti. Do e zvoglojmë në mesatare. Gjatë zjerjes, në qoftë se shikoni që po zihet shumë shpejt, lirish mundeni me përzi pra shërbetin. Tash po vazhdojmë edhe kështu, po e përzim sepse po vlon shumë shpejt shërbeti, derisa të jetë gati, pra të stabilizohet temperatura e vlimit. Duhet me vlu pra në temperaturë mesatare, ngadal që shërbeti mos të kristalizohet. 18 minuta janë të mjaftueshme për me përgatit shërbetin. Dhe ta shërbeti është stabilizu, do ta lajmë kështu në këtë temperaturë që të vloj për 18 minuta, e pasi të jetë gati me njëherë do të vazhdojmë edhe ta shtojmë tek baklava. Pasi shërbeti ka vlu, e largojmë edhe shtojmë 60 ml ujë. Ujë i ftoftë mund të shtoni deri një gotë të çajit. Vazhdoj me përzim shërbetin kështu për 2 minuta që të kalojnë ato avojt, pra sepse është shumë i nxehtë. Tash nëse doni me bo baklavën pak më të butë, mund ta shtoni më njëherë, por nëse e doni pak më të fortë, duhet që ta përzini shërbetin për 2 minuta mandej ta shtojmë tek baklava. Gjithashtu harrova t'ju them se unë kam harruar tek shërbeti që të shtoj edhe një pako me sheqer vanilje për t'i dhënë edhe një aromë shumë të mirë baklavës, nëse dëshironi mundeni me shtu pra ju vetë. E tash e shtojmë shërbetin, e mandej baklavën do t'a la që t'a pi shërbetin ngadal. Për shkak se nuk do t'a mbuloj, i duhet kohë baklavës që t'a pi shërbetin tërësisht. Është mirë që së paku 24 orë të qëndroj pra në shërbet para se me fillu me e hangër. Pra 2 ditë para se me fillu me e hangër baklavën, pra e leni kështu në shërbet. Pasi t'ja hidhim shërbetin, pra thash nuk e mbuloni edhe e leni kështu që të thith shërbetin ngadal. Nëse e doni baklavën e butë, mundeni ta mbuloni me tepsi edhe ta kontrolloni ko pas kohe, por që unë nuk do e bëj të butë, pra do t'a lo ashtu t'jetë mesatare e mirë tamam si që duhet të duket edhe baklava. E leni kështu pra që ta thith shërbetin mirë. Tash baklavën e kemi gati, na mbetet vetëm se ta provojmë. Vërtet është bërë shumë e mirë, unë ju garantoj se ka shije shumë, provoni recetën edhe besoj që të gjithë do ta pëlqeni. Pra është tepër e mirë edhe e shishme. Kjo ishte receta që kishim përgatitur për sot, shpresoj që edhe kjo recetë ju ka pëlqy, unë ju dëshiroj të gjithëve një ditë të mbarë, mirëmbëjtje deri në recetën tjetër. Por gjithashtu mos harroni që nëse doni që baklava të ketë atë pamjen e mirë kur ta servoni, gjithmonë para servimet, është mirë që ta lyeni mbi baklavën me shërbet. Pra, para se ta servojmë, e lyeni edhe merr pamjen shumë më të mirë, pra shërbeti i jep shkëlqim baklavës edhe kështu edhe ka pamje edhe shije edhe të gjitha. Kjo ishte gjitha që kishim përgatitur për recetën e sodit. Mirëmbëjtje.